Para se me një që ka video, do ashtë të me thot, bani, et në Snapchat, Snapchatin, emri Snapchatit është, si kur një Instagram, i avnor, i avnor, i avnor. Hej shok, mirë se vini në kanal të jamin, unë jam avnori, po që më këllë të shok shok dhe një qëmë avnori. Edhe sot ka Q&A që jo këmë premtu, që i këmë thot që një do pyqje në komente. Mas pori intro tani vjen Q&A. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake, cause I don't fucking care. Ok, shok, shkojmë me pyqjet. Pasporin do të me gjithë pyqjet. Shok shumë crazy, ha? I keni bomba shumë se 250 pyqje dhe pse qatë video më pas qitë më duket 23 ura, nuk e di. Shok kanë video. Nëjse sot të fokusu heç nash. 160 lajka shok edhe veç 30 lajka, edhe pse u kanë video shumë e shkurt. Shumë falënderit, ama kështu video të shkurta s'keni nevojë heq me bo like se s'um vynë shumë aden shumë ku. Për qëtë video kam vynë ti për shumë ku shu. Për qëta qëtë video mundi me bo like edhe ashtu kështu nuk ju kushan kur gjo. Okej, shkojmë me pyqet e para. Sa pari fiton për YouTube-es, shumë pak i fitoj, dhejtë shash 8 dolar. Sa suba ki qef mi mor prej bleri YouTube. Kam qef mi mor 100.000 suba. Dhe më thonë kur të rritë nga pak maj malë edhe një 3 vjetë me YouTube, kam qef mi post 100.000 subscribe, a që kjo ondra e ma amode. Edhe dyta pyqje prej Blair YouTube, atë pëlqen Black Ops 2 apo GTA 5? Dyja të më pëlqen, apo GTA 5 më pëlqen pak ma shumë se Black Ops, amo Black Ops 2 më pëlqen shumë, edhe Black Ops 3 më pëlqen wow, ultra. Prej Kosova Gamer TV, a ki qef? PC Gaming a menzon fem? PC Gaming, në ashtu kështu nëzo fem. A ki qef Channel Gaming a komedi? Dyja qështu mix kam qef. Aden kohën e fundit jem të bo shumë ma shumë qështu real life and the comedy. Amo edhe GTO kam qef me bo gaming, amo edhe komedi në gaming, zjanjë të më kuptu shumë. Qa vjeti ki edhe kosti a pijet? 16 i kam, pyqes për ta kuptaj. Jo hajkore, kosti pijet edhe hoa, qysh don? Prej Angel Albanian, a ki qef me jetu në Gjermani apo në Kosovë? Në Gjermani, donin shka e ki, donin e kam shok ngusht shok, edhe në Gjermani kam qef me jetu ma shumë se tu i ki shancët me të mdoja shok, edhe në Kosovë për pushime është Kosova mua gjogu ze. Sa vjet i ki pos kër je kon i vogël? 2 Shvas. Cila është loja jote preferume përveç këta 5? Black Ops 3, Black Ops 2, Assassin's Creed unë përqenë shumë. Edhe po, jo Assassin's Creed, po krejt Assassin's Creed, nesh, dësh, trash, Brotherhood, Coulter, Black Flag, nese, Coulter. A ki qef me po mecin live edhe je ma i qarti. Okej, clickbait incoming! Mecin kam qef me po live, pse jo edhe duket kësho në për video kësho serios, është tipi mirë. Kështë e ka shti me bo video shqip për YouTube, kërkosht nuk më ka shti, veqja e këm shti, amo e këm morë një motivim prej Ermal Homzës. Homzë, ku, Ermal Homzë, shti, di që atash për. Se nuk ban video gaming, jom të bomër video gaming, video e fundit gaming, më ka vit 2 ore gjys, që këm call krejnë qatë video. Cila lojt e pëlqen ty GTA 5 apo Watch Dogs 2? GTA 5, nuk mundet me bot top Watch top. Kur vjen e Kosovë kanë pyqë shumë. Në Kosovë nuk e di kur vi s'di abës. S'di abës. S'di avi në gusht. Shok se këtash kam janis me punu për qëta s'di amoj ma orë në gusht. Amo s'di vëllojnë. Amo parë se ma orë në Kosovë kam ju kalzu në video.
Aktiv femër prej Todi Gaming. Po marë kam qëtë një 100 femër. A i gore, s'kam femër. Mirë, SHQIPGaming at GameKosTV. Dëtë janë shokët mirë, dëtë i bojnë videot në stil vetën, për qëta më pëlqenë dëtë. Stil në stil e pëlqenë mas shumë. Stil në stil, zdi qëka e të menu. Amo... Chilling stil, kështu për mu vesh. Gentleman o shumë mirë, nëjse dhe. Edhe sa vjen në Kosovë, a ki... Në Kosovë nuk e di kur vi edhe privat o shok. Shumë e donë KANYGM a SHQIPGaming. Dët i du bre, dët i du. O, i du, kam i martu SHQIPGaming edhe kam i martu KANYGM. Edhe GameKosTV kam i martu atë doj. Qështë i bën thumbnail për YouTube PixUp, qështu o shok se shumë pun vjetin. Qështu thiret epi. Me cilin qytet jeton në Gjermani, në Stuttgart, ofër Stuttgartit. Edhe ka zëm pëse je që ka qëking. Zdi. Qështë po qëkojnë punt me femna? Drillon huti. Sovjet i kimer drillon. Nese. Mirë, mirë. Nuk oke. Ki qef mu martu gjatë në djetë. Ke bolu ba. Panjë që këni këshur dhe në fund, lenë një like edhe bëma një subscribe, bëma një share shuk. Aska. Panjë shumë që këni këshur dhe qëto. Të më mirë bëmë shumë deri tjetër pizë e geni. Pshu. Oh. Pssst.